Fillojmë tani bisedaton ato të përditshme. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje zoti Bashkë. Urdhroni, lutem. Ju tek me vëmendje dhe gazetat. Po bëjnë historinë. Në historinë e këtyre 30 vjetëve e dim vetë e kina pa me sy. Ma përpara, me gjithë edhe unë bjetë jam 70 vjetë, ma përpara ka vinë pridri tonë që kemi morë vetë shumë gjona se qa ka nëzë. Edhe tu e 100 vjetë për shumë, i kemi zgju nga njërë që kanë jetu, nuk kanë përpëtë. Pak për këto për së të dërishën, që duen, për shumë, ta të nëjnë atë që duen me bo ato. Në qofë se Amerika, ose amë sa liberisë në asme diram, në asme dërishin e zbirin, po. Qofë se Amerika do të vejtë drejtësi këtu, ti mori të tre këto. Sa liberishën e diramës e i kemi pa me sytë tona se që kanë bo e në Patos Nano. Pse? Patos Nano ka 97 nga dalë në Burgu, ka 24 vjetë që lupi gjëllës e në halas janë mërru lekët. E në jeto si sheik. Kjo është, për shumë, pse nuk, të gjone i dim ne e jo ato që janë profesionista. Për këto gjone, kështë që sa liberisha, po themi diçka, 91-92-shin, unë jam punëtori kombinatë tekstileve në Tiranë. Ta? Ka qenë një magazin atje, që ka pas arë, që në palë, gënjeva, argjendë, ka përdorës për platinat e motorëve të fuqishëm. Edhe ka pas me kontal, jo me kilogram. Edhe erdhe një drejtor, s'po e them me emër se të Partisë Demokratike, që e shqitë në gjithë magazinën i fundë dhe zjarin, këshu bëndë dhe fabrikat e tjera, se kishe shumë drejtora kombinati. Për i fjallë që ka shumë gjenofe, pa me, në qofë se Amerika do edhe i herë për e përsërisë që të vej këtu në Shqipëri drejtësi, ti mori këto tre herë, ma i dirë meta e kompani ka shumë, po pa them që këto të tre kryesore tjerë. Kisha dhe i t'i shka që po në bëjnë histori i ca gazeta, po ndajnë krahinat, Shqipëri mesme, veriut, jugët, po i ndajnë. Po të themi t'i shka, kush ka qenë në pushtet, e ka vjetë dhe e ka shqitë Shqipërinë, po morë vetëm 26-ën, kam një njeri që, a i ka bdek të shqitë, po kam arru trektarën vlorë, po që ka qenë vetë atje në zonën e jugut që ka grumullu Florinin, këve pasandikve apo më thesash. Kam arritur sonë në një familje, kam morë 3.000 copë Napoleona, që gjela, 3.000 copë. Të gjitha janë ngarkuar në për arka me makina, e të gjitha kanë shku në Jugoslavi, sepse a i ka qenë vetë aty. A i s'ka pas gullëzim me i treku këto gjona, në atë kose, publikisht, po. Kështu që, i thonë, jo ka shqit Esat Pasha, jo ka shqit Filan, jo ka shqit Fisteko, po duhet dini që këta, edhe i diska, zoti pashim të vogël, duhet dini diska, pim bashin Gjirokastër, një fshatar, ka qenë qetën e qërqis të obët një fshatar nga fshatat e Tiranës. E ka historie këte, aje ka vrap bim bashin. Kështu që, se në ndajnë, shqiptarët jenë një, nuk janë se të ndajnë, jo kjo tratar, jo kjo armik. Kush ka trejtu vendin, e ka shqit. Edhe kjo që osot, prapo të e shqit. Shumë faleminderit që më dëgjova. Faleminderit ju që si një mendimet tuaj, ashtu si që keni në emisionin tonë të hapur për të gjithë qytetarët. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. Presim dikë tjetër atyre, që është gati për të folur kur i bie telefonit. Urdhroni, mirëmëngjes. Po. Urdhroni. Po, si është që do të bashkim. Mirëmëngjes. Kena i probleme me legalizimet. Po? Kena put që para 4 muajve, i kena që dhe noteri, kena morë dhe kodin. Edhe, jo, sot, jo, nesë... Nga që zonë e flisni, nga që qytetin? Urdo? Nga qëli qytet flisni? Nuk, një dhe. Nga qëli qytet flisni? Nga Durrësi, nga Durrësi. Nga Durrësi, flasim. Kena 4 muaj që kena putë legalizimet. Po, jeni interesuar, a ka dalë VKM-ja, vendimin qytet ministre për zonën të uaj kadastrale? Kemi në regu me këtë... Ja, jo, se ekzekutimi, legalizimit... Këtë hipoteka e vënojnë në këtë? Jo, jo, nuk është thjesht vënes hipoteke. Duhet të dali një VKM për zonën kadastrale, që pasaj të meren vendimet me hipoteka nga këtë. Êshtë në regu me këtë... Qarë, unë ju falenderoj që sildi dhe ju shqecimin tuaj, shqecimit e vënesave në legalizime, viner pasere me zërët të ndryshëm qytetarës. Vëndroni, mi mëgjes. Urdhroni, ju lutëm. Mirë mëgjes. Halo. Mirë mëgjes, flisni, ju lutëm. Do folje në mëra për të azonë në gjesë. Flisni, pra. Jënë rëtë, po arë natë jam i e të kohë, ty si për të një. E dyta. Po? Kisha me thonë,
ka kje drejtësi të zëzë amerikane, amerikane gjërësore, se të nështë amerikane kja. Ne të pritë për me arrestu, të e pa ukun të në hangë nga mrapa nga para, e shkuj në kapin delit. Kjo drejtësia e gjërësoresit. Pra, ne të pritë me arrestu e një ramën, shkuj në mirën me sa të bërishën që ne, për momentin, aj, ashtë shtiru, të ashtë të vjetë në gjithë ka. Tash, me qenë që aja gjërësora, se unë i bajtërë sa liberishtë të nëzërë një logo që kuna gjërësorasit dhe kësaj barështë gjërësorasit jo Amerikë, se kë nuk ashtë Amerikë, me dhe jo kuna Amerikë, se këto kanë dole lafë djenë, le dhe partijë zëmërëtë, se kë lulli, lullqyshja, që zdi me thonë nuk hape thotë dhe nuk baj kuna Amerikë. Me bo kuna gjërësorasit edhe barështë të gjërësorasit me atë logën. Edhe atëherë na me e shliru Shqiprin nga këta kjo këtër e këti kriminelit të gjakpirësit botë. Që atë e frëmzu dhe na ka fut në kurët këtë të rejtë të ndunë. Që zdi që qa do bojnë që këma për da do monume na e në për botë. Se Shqipërinë e ka në zinja, ja ka në muajtët në te, për këna pa thonë, kur e shështë kënë durë, zumë janë në muajtët me shemë. Pra që i herë logu që sëj, Sali Berisha në frënd e të marrin dhe të tekon e herë, ta shdukun, edhe kriminerin më gjëzgjërë shtuasin dhe që të bareshin që të me në dhënë borë, që i gharë prej Amerike me në dhënë borë. Unë kja është i bajthirë Sali Berisha. Me kajtë kam sëtë, që ashtë kam, jam i nëzërëm, i zëritun, që me nëjë 5 dit me ty, e ty e nëjë studia, e tonë që me nuk ka fond përzi, Shqipënia, në gjohë se ka liber gjinë ose përzi, ashtë 8 vjetë që ka rënë durën e një kafshë, një derët. Ta një lëri epitetet, mund të thuash me ndimin pa epitetet, Për të është epitetet dhe dilet me atë të dhomër përkënë. Kjo është emisioni vlerave qytetare dhe në mënyrën se si e themi me ndivin tonë, apo ja? Urdroni, më nëngjes. Më nëngjes, zoti bashkim, dhe urimi për emisioni. Falimderit, urdroni. Pasi, si që kanë thënë dhe e tira, jeni vërtet tribune, fjales lirë, jeni kolosi i demokracis në shekullin e ri. Për këtë meritoni falenderimet më të përzemëta nga gjithë publiku të cilët gëzojnë një simpati dhe ka një respekt të helë për ju për mënyrën si komunikoni. Qëfar do të themi në emisionin sot? Tani, unë do të thosha dy gjera të cilët ashtu i mendojon. Më vjen keqë njerëzit e quajt mbrojtjen e jetës shkelit të drejtave të njeriut. Të dashur qytetarë. Ju e shikoni që vjeshta dhe temperaturat e ulta po vinë. Ju e shikoni mundësin për të rritur sa më shumë personat e infektuar me COVID-19 janë të shumëta. Da ju them të gjithë dhe të vaksinojni sa më shpet, sepse kështu do të mbroni veten, do të mbroni familjarët tuaj, do të mbroni shoqërinë, do të mbroni komunitetin ku jetoni. Së dyti do të thosha që do të luftojmë më shumë dhunën në familje, por një punë më të madhe du të bëj gjykata dhe institucionet e policisë shtetit. Është për të ardhur turp që në Shqipëri vriten persona me urdhër mbrojtje. Kjo të dashur punonjës të policisë e ju të prokurorisë të tregon se ende njerëzit kanë të drejtë të mos besojnë atë shumë të kju. Pra edhe njerët e kësër, kjo s'ka sështë dëgjuar asë pun, në asë një shtetë të civilizuar, të demokratizuar evropian, që personet me urdhër mbrojtje vriten. Pra, kjo është një tup i vërtet. Dhe se fundi dhe t'i thosha ati qytetarit, nuk bërë replikë me të, por i them që është e vërtet që Shqipërinë e mirë kush se vodhe, kush se shiti, kush se morën pëllërin, e kush se mori pasurin, ndaj ne du të përpiqemi që të gjemë ata njërës të cilët do të përpichen për të ndërtuar këtë vend, për të atësua në Evropë, edhe rinia të mos integrojë, të mos shkojë duke marë rrugët e botës, për të integrojë në vendin e ti këtu, ku është atë dhe ujnë, dhe që duhet ndërtuar e lullëzuar, sepse vetëm kështu ne realizojmë një tarme të ndritur. Unë të falenderoj nga zemra, zoti bashkim, dhe të rojë ditën e mirë, ty dhe të gjithë atyre që arrinë, që ta djekin të emision, kaq të bukur, dhe zërin të uaj melodios me të cilët
jo vetëm që na jepnin shtypin gjatë çdo dite, por edhe na gëzonin me këto telefonata të cilët i prisnin me kaq kulturë. Faleminderit. Vazhdojmë të presim telefonatat e tjera të këtij mëngjesi. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. Alo. Mirëmëngjes. Alo. Flisni, lutem, po ju dëgjojmë. Alo. Ju dëgjojmë, zotri, flisni. Alo. Presim dikë tjetër atëre, që dhe na dëgjon, jo vetëm e dëgjojmë. Urdhroni. Alo. Mirëmëngjes. Shëndetje, sukur ju e mirë. Mirë, urdhroni, lutem, flisni. Unë pak zërin... Ka dalë një listë çmimesh të barnave për muaj në gusht. Po? Ku mesatarisht ju mbahet pensionistëve që kanë 2-3 diagnoza smundjesh nga 30-40% të subvencionit. Më kupton? Po? I bie që çdo pensionist të paguaj rreth 8.000 lekë të vjetra më shumë se muajt e tjerë të vitit. A indeksimi me 2.5% që ka bërë qeveria, nuk dek asë për ilacet, që përmarim jo më për çmimet e ushqime të adion. Më bëmë përshtypje që asë që pensionist nuk është ngritur të flasë për problem, por mund të jenë mbi 300-400.000 pensionist që ju preken interesat. Nga një përlogaritje për afërt, nga për një del që mbi 400 milion lek, të reja ju mbahen pensionistëve në muaj, mbi 400 milion lek. A shullur subvencioni pra 30-20%. Vetëm 2 pensionistë kanë folur për muaj në gusht. Unë dëshiroj që të presës një intervjis të Ministrës e Shëndetësis, edhe unë personalisht që po ju marrë ju në telefon, mundësisht jemi për balë saj me fakte, me shmimet e barnave. Qartë. Që kemi marrë në muaj në gusht. Kjo e shumë shqetësuse, është vrastare për pensionistët. Unë nuk e kuptoj dhe mësësi mundet qeveria të miratoj të listë shmimesh. Meri listë në shmimet të muaj në gusht në rrugë dhe mjusë në televizion, është shumë interesant që ju mërë pensionistëve nga gjepi bi 400 milion lekë të reja gjdo muaj me këtë listë shmimesh. Unë jam personi që duha dalë për balë Ministrës Shëndetësisë të balafaqojë me të sy për sy e goj më goj. Unë ju falenderoj që sillni një problem konkret, një shqetësim konkret në emisionin tonë. Sigurisht një balafaqim i shifrave reale me ato që thonë ministrët më tjetë të për i dobishëm në ekranin tonë. Urdhroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. Me bashkimin flasë. Po, jemi drejt për drejt me publikum. Flisni, zotëri. Turej për emisionin. Faleminderit, urdhroni. Desha të them për këta policin private, po në përdori si slavër, burdi 150.000 lek në japin mui. 30 ditë punë. Pa pushime, e? Pa zbatuar kodin e punës, për pushimet, për orët e punës, për gjitha. Flisi pra, na e përshkojnë. Kërë ministri ka thonë nuk duke jetë rrëgë nërë 300.000 lekë. Pa dhe paga ju e shë 250. Ka që kisha, të falenderoj bashkim. Falenderoj dhe vazhdojmë me të tjerët. Urdhroni. Mirëmëngjes, zotëri bashkim. Mirëmëngjes. Jam e i personi që ju ka marrë paga një muaj. Po? Për atë pasetën e arave. Për subvencionimin e bashkimit e Europian, që nuk e keni marrë. Po. A historika, jo vedhën që nuk e kontrolojë, ju historika, nuk e kontrolojë për zëpërë, ta e dojnë një njëse, se specialiste për hajtute. Dhe e dyta, kam një gjë për zotin Sali Berisha. Se gjithë ku shkanë vjedhur, punku qytarë të vejnë në Burgë. Dhe, doja jurikim, të lutem, filloj me këtë që po në shqyën, po në shqyën me këta hajdu që ka rrëse për qashë. Falemdejit. Vazhdojmë me të tjerët. Urdhroni, mirë mëngjes. Urdhroni, lutem. Ju lutem, flisni. Mirë mëngjes. Urdhroni.
Mirëmëngjes, pra. Mirëmëngjes, flisni e lutem. Po. Urdhroni, zotri, flisni. Mirëmëngjes, jemi në lidhje bashkë. Bashkim, përshëndetje, respekt. Përshëndetje, urdhroni. Përshëndetje, respekt. E tham përshëndetje, tani hymë në temë. Flisni, lutem. Do gjo, flas nga në krahinë e mbretit. Nga Bureli, po. Jëmë dhe temë, tema është e tilë. Unë flas lishëm, unë dua, jam një pensionist me gjithë bashkëshortën. Po, flisni, pra. Flisni. Cilë është problemi që do një të ndani me publikën sa? Kam një ankesë. Po? Flisni, pra, cilë është ankesa? Dhe gjëmë bashkim. Po. Dhe ki durim se kimi kam punua si mësus 27 vjetë. Po flisni pra se 2 minuta kemi për shdo njeri. A më dëgjojnë? Jo dëgjojnë pra. Tani unë kam një vretje. Hyrje e gjatë për të thëndi shka. Flisni. Dëgjojnë pa 2 minuta dëgjojnë malu se a minuta e pas ka galuana. Po flisni pra se deri tani jeni vedhëm të hyrja. Se prallu të lëpoja si ta prallu i Amerika. Se mora vesh, cile ishte ankesa? Ta një dëgjom. Jo dëgjom, pra flisni. Unë se përdo tropoja si të prërë Amerika, a ka mësi aj plakushi, plakumeret, lashgon nga politika, tja loj trive, tja pilovëri. A më kuptojnë me, unë flasë me një dashamirë stimin, që ka e me bashkim. Jo flasë, jo dëgjom, pra jo dëgjom. Me shmi tolla, me pare tolla, me djerësë tolla. Ai vodhi u la, dani do me bo prap, do me bo prap kjo të partijej. Si do me bo dhe kjo të partijej, të kri rahat, jeti i shpjetje, jeti dhe i shkop, dhe të bat bari në fratin vuqit dole se e gaj fratin ti. Qartë. Dhe lerë po të qipta në lezi para. Qartë. Lerë të jo simpati, për lerë të gjatin, lejë këtë gjatin punoj se gjati i shëmbere shkurtit, pa edhe mos i mos që të gjoj ma shadrër. Qartë edhe me një mi juaj, vazhdojmë të presim telefonatet e tjera. Urdroni, më mëgjes. Urdroni, ju lëdëm. Halo, më mëgjes i. Më mëgjes. Përshëndetje, zoti bashki. Përshëndetje. Po, këtu nga lejët flasë. Po, urdroni. Du të them për këte, të shi nga 30 vjetë, Sali Berishën e kemi dëgjuar si e në Verhoqën. Ta shi, komunistë patën pushtet, komunistë kemi në pushtet. Unë habitën me këtë popullë dhe me këta njërës që kërkojnë prapë Sali Berishën. Gjdu Sali Berisha të shi. Po t'i vesh kanarë, Sali Berisha është komunistë. Lulbasha është idealiri, shkolluarë. Po ka dhe tri tjerë partia demokratike që do me thamë mundet shumë jetë të drejtojnë partijin demokratike dhe në avjen ke shumë që partia demokratike ka shkuë në këtë gjenje që ashtë sot. Vrau preu Saliu, thajtë mintik Saliu i vjetër të një shkuë e anej. Edhe i gjatë tjetër këtej nga lesha kemi thamë ne se këta janë bejë rrenshme, morë zoti bashkim. Bejë rrenshme, ata bojnë bejë atje në kushtetut, i vendorët kushtetut, gjithë vjedhin, gjithë bojnë bejë, pra ne thëmi bejë rrenshme. Bejë rrenshme ka qenë njështë më të leshitun që mund t'i ketë katunin. Ka shkisha, unë jam, nuk jam me Sali Berisha, që Sali Berisha të more prapë pushtet aty, që ka bollin i mërzit, që është 30 vjetë vetëm Sali Berisha kemi televizor i mërzit, edhe me televizor. Ju faleminderit që të gjurë. Faleminderit edhe ju, vazhdojmë të shfrytëzojmë dhe këto minutat të tjera që kemi në dispozicion për ditën e sotme. Urdroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Urdroni, lutem. Me bashkimin po prapë? Po jemi drejt për drejt me publikun, flisni. Duhet të falenderoj shumë Erion Picirin, ishë deputet. I ka kursy shteti, ose popullet shqitar nuk i merë, atë e që gjoja i takon si masnikit që marim të gjithë deputetet mas i largohen nga parlamenti, 100 milion lekë. Po, pranoj që të, kërkoj që të mos e pranon të atë që i takon,
Po? E falenderoj shumë. Sepse, këto pare e lënë popullit. Merë e mend se sa të pasur jemi ne shqiptarët, që paguajmë jo vetëm deputetet, që kemi në fuqi sot, por paguajmë dhe deputetet e vjetër. Dhe ne nuk ngrehemi për këtë punë, falenderojmë se, dhe t'i kërkojmë shtetit që t'i presi këto... Që të ndryshojë atë ligjin e përfitimeve të deputetve, po. Por ngrehemi të shi, e ka fajn Sariu, e ka fajn Edi. Ne pensionistat knaqemi, ku një gjëmë të mohabede. Në vend që t'falenderojmë një ish deputet, një njëri të shkolluar, një njëri shumë të nërgjeqëm, pra ju thoni që vendimi që ka marrë ish deputeti duhet të shërbejë si një piknisje për të ripar ligjin e përfitimeve që kanë deputetët. Po. Dhe unë ju falenderoj që sillni këtë mendimin tuaj këtu, vazhdojmë me të tjerët, urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, i Bashkimit. Urdhroni, ju lutem, flisni. Po si ka mundësi më bëjë merë një ala me këtë temë me Berishën? Po flisni, vazhdojni më te. Vazhdojni. Pa e kamëru si robëmë. Pa e njëri nuk duhet dalje mamër burrës medjas një vend. Kaq, vazhdojmë me të tjerët atëre. Urdhroni, mirëmëngjes. Alo? Urdhroni, ngrini pak zërin, zonjë, nuk e dëgjoj mirë. Urdhroni, flisni. Ju dëgjoj shumë dobët, flisni. Nuk e di. Jo, tani dëgjoj mirë, flisni. Pa, kam këtu, nuk di qatë them, që ullë televizorit i qikë. Jo, flisni, tani dëgjoj mirë. Pa, alo? Pa, flisni, zonjë. Dhe përshëndet. Faleminderit, urdhroni. Alo, mirëmëngjes. E i tham mirëmëngjes dhe përshëndetjet. Hymë në drejtën në temë. Mos dëgjoni vetën televizor se do nga trojeni. Kisha një problem dë vogën. Cili është problemi? Me ka bërë shumë përshtypje. Më ramën të kjo opinioni. Po? Agron Gjekmarkaj. Mes të tjerave, problemet e tyre të partijës demokratike, nuk e mantar asë një partijë dhe nuk e më zakon të në nësëm për asë punë, thoshte që partija demokratike nuk është shoshat e vejushave. Të TV është shëzor, nuk po thëmë një laf tjetër, të ka shumë nana, shumë gra, shumë motra, që nuk i kanë burrat dhe flasin me atë lat, ashtë vulgar, me erdi shumë keq. Me erdi shumë keq. E para, e dyta, ajo e zgërdhimi e ti në parlament, kur fliste një deputet i rrethit Lushnjës, edhe ajo më lani shije shumë keq. Të hytë të talëmi me dialetet e njëri tjetërit, jemi një vend shumë i vogël dhe kemi zana shumë të mëdhaja për të marë. Dhe sidomos ku veni. E që te për kur flite për problematika të siqë është varfëria dhe problematika të tjera të rëndësishme. Po, ajë po fiste për një problem shumë aktual dhe ka shumë probleme matë mëzaja. Qartë. Po. Qartë, unë ju falendere dhe juve që të sidhni këtu... Respekt dhe mirë njohje për ju, Bashkim. Faleminderit. Kam pa një herë gjatë gjithë këtyre viteve që ti të talësh ose të zgërdhish me dialektin e atë një personi që ka folë me ju. Qartë, unë ju falenderoj që si një mendime tuaja këtu. Urdhroni. Urdhroni, mirë mëngjes. Hello. Urdhroni, lutem, flisni. Alo. Mirëmëngjes. Ulni pak zërin e televizorit që të mos ngatrohemi, ju lutem. Përshëndetje. Përshëndetje.
Unë kisha me thënë që jam një invalid. Po? Marrë një ndimë sociale prej 9.000 lekë, ku një ilaqë më kushton mu 80.000 lekë, vetëm një ilaqë. Që që gjithë ndimë sociale po thuaj se shkon një gjitha për ilaqën? Mu nuk më dalin. Nuk më dalin, duhet me poshtes për sëri pare, se nuk më dalin. Pra ju ndonë të thoni pagesat e ullët të invalidve duhet të rishikohen? E pra, këto të shohën që të rishikohen këto, se nuk mund t'i përbaloj. Qartë. Unë ju falenderoj dhe juve që dhe ju si një shqecimin konkret, si një atë me fakte nga jeta ju. Urdroni. Urdroni, mirë mëngjes. Urdroni, lutëm. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Unë apitem në këtë popullë. Të këtë popullë bëjmë pjesë dhe ne, a? Po, bashkë, o bashkë. Bashkë, atër për shfarë abitën. Në tërë jemi, po me këta forzit, po? Ju ka yrë frika për Sali Berishën. Sali Berisha nuk do që të bëhet kryetarë. Partia Demokratike me gjithë Sali Berishën kërkojnë që të zhduhin këtë Lull Berishën. Që Lull Berisha e ka me nëmrin. Jo Lull Basha. E vëtë ju të një. A është Lull Basha. Për ta zhdukur këte, që ky po bashkëpunon me këtë të gjatin që kemi neve sot në krye. Këte kërkona e nuk do të vi vetaj në pushtet. Do bëhen devja, do bëhen kuvendi, do diskutohet, edhe dhe iren në votë. Kusht do të fitoj, bashkimia, asania, isenia. Nuk do vejaj, mas ja kënë frikën se do vejaj në pushtet. Nuk vetë në pushtet, ajo, nuk bëhet kryetar. Mos i frika këtyre. Qartë. Se këta, ku që që vinë Amerikë këta, e Sali Berisha e shpuri, që apë rrugët, që u dojnë lotët, ka kjo partijë dollë. Po këtyre ju ka i frika të shika Saliu, a i Saliu nuk është kundra Amerikës, ara, është kundra Lurbasës. Qëra të Lurbasë, a thot, nuk ka kuventët për kundër, a thaj, Amerikës. Nuk bërë kuventë kundra Amerikës, a i bërë kuventë kundër Lurbasës, jo kundra Amerikës. Mos i marë anapa dhe Lull Basha. Qartë. A i potit burë Lull Basha i pëdoreqen. Me që ka ndërjur të tërë, i pëdoreqen. Pa i ka kra ka Amerika. Pa na i thot kundra Amerikës nuk u ka kuventët. Që nga bime ka. Kuventi është për të mirë në vendit, jo për Amerikën. Falemderi që më gjove përsi. Falemderi të dhe ju që sotët me nivin tue ashtu si që kishit. Ishte edhe telefonata e fundit për ditën e sotme. Të niftoj regjin të vazhdoj me informacionet të tjera.